e shtym atë që ta rishikoj veten në të gjitha dimensionet dhe kur ai rikonstruktohet, atëherë durimi vjen si një dhuratë. Vjen si një dhuratë e mirë, e vetvetishëm, i cili ka me ndihmu në jetë që me i menaxhu nevojat e veta bazike në atë mënyrë që e ardhmja ati të jetë e konstruktuar, sepse shpesh nevojat bazike kanë synim që të realizohen aty për aty. Ato janë të pavetëdijshme, ato duhet me realizu më njëherë, duhet me arrit qëllimin më njëherë. Kur ti shen diçka të këndshme, do me shku më njëherë drejt saj. Për pasojat që mund të sjellin rrethonat e tjera, janë jashtëzakonisht më të mëdha se kënaqësia momentale. Dhe në këtë kuptim ai mësohet. Dhe personi që e ngrit veten gjitha kapacitetet mësohet se durimi është qelës për të prit suksesin i cili vjen më tutje edhe është i pranueshëm për veten, për botën edhe për Zotin. Pra, me që jeni doktor dhe ndërtojmë një organizëm njerëzor duke u bazuar në disa virtyte. Çfarë është durimi, me fjalë? Është, po themi, është zemër, është mushkëri, është ky organ, apo si mund sa jon për momentin një rëndësi të durimit duke ju qasur organizmit njerëzor, ku themi zemra është ndër organet më. Unë mendoj se nëse i qasim kështu, durimi kish me qenë një pjesë vitale e trurit. Nëse durimi është jashtëzakonisht i vetëdijshëm. Njeriu për të duru shpesh herë fut veten në ngushtime edhe i duhet me u vetë përmbajt edhe kështu që është i vetëdijshëm. Zemra është një organizëm autonom i cili punon pa vetëdijen tonë, kështu që unë e kisha kategorizuar një pjesë vitale të trunit dhe jashtëzakonisht të rëndësishme.